I pranishëm në takimin e zhvilluar sot në qytetin e Shkodrës, në 10 vjetorin e gazetës Alpet, me pjesëmarrjen e shumë studiozëve dhe intelektualve nga Shqipëria, Kosova, Malizi dhe Lugina Preshevës, shkrimtari dhe diplomati Besnik Mustafaj tha se bashkëpunimi i deritanishëm mes Shqipërisë, Malit të Zi dhe Kosovës është i pamjaftueshëm. Po, mendoj se është kjo fjala më e butë që i shkon në këtë rast, është një bashkëpunim i pamjaftueshëm, sepse nuk është problemi për një bashkëpunim midis individëve apo edhe midis strukturave jo qeveritare si që është Gazeta Alpeve apo disa shoqata. Problemi është për që ky bashkëpunim duhet marrë formë institucionale, sepse të gjitha projektet e zhvillimit kalojnë përmes institucione dhe në këtë kuptim është i pamjaftueshëm. Për kryetarin e Bashkimit Demokratik të Shqiptarëve në Mal të Zi, Nikol Samaj, kufiri sotëm shtetëror mes Shqipërisë, Kosovës dhe Malit të Zi, kufizohet nga shqiptarët dhe se Alpet janë një territor që i bashkon ata. Megjithatë, shtoi ai, shqiptarët në Mal të Zi nuk i administrojnë vetë pasuritë ku ata jetojnë. Ne kemi ato pasuri që janë të përbashkëta, sikur se janë Alpet shqiptare, sikur se është liçeni i Shkodrës. Në vend të realizojmë idenë e parkut të paqes që lindi mund nga shqiptarët, ata realizojnë idenë e parqeve nacionale, edhe të liçenit të Shkodrës, edhe të bishkëve të nemur ose shqyrin ata, në fakt Alpet shqiptare, në mënyrë që ata ti kontrollojnë. Dhe sot, përposa kemi ushtarët, policët serb apo malazez apo maqedon në kufi me shqiptarët e tjerë, kemi edhe rëngjerët që po ashtu malazez të cilët i kontrollojnë ato pasuri. Dhe kështu ne na vështirësohet që të zojmë qoftë edhe për arsye turistike dhe jo më për diçka më tepër pasuritë tona. Për qëndrimin e shoqërisë civile u shpreh zoti Mustafaj, duhet të jetë jo vetëm në drejtim të rritjes së shkëmbimeve kulturore në këtë rajon, por edhe si presion ndaj institucioneve shtetërore të Shqipërisë, Malit të Zi dhe Kosovës për të siguruar një bashkëpunim ekonomik dhe projekte të përbashkëta zhvillimi, një pjesë të cilave financohen nga Bashkimi Evropian. Krahasuar edhe për brenda Shqipërisë, veriu është shumë më i prapambetur, më i pazhvilluar, më i lënë pas dore nga politika dhe institucionet, po ashtu dhe pjesët e kufitare me Shqipërinë, pjesët e Malit të Zi që banohen në një masë shumë të madhe nga shqiptarët, po edhe Derën e Sanxhak, po edhe me Kosovën, ka mundësira pa fund me zhvillimi, projektesh, nevojat janë edhe më të mëdha se këto mundësi. Ndërsa Nikol Samaj theksoi se ka mjaft çështje të pazgjillura për sa i përket pasurive të shqiptarëve, të cilat duhet të jenë çështje për trajtim në tryezat ndërqeveritare. Unë pres që në tryezat e përbashkëta të bisedimeve, në mes të Podgoritës zyrtare, Prishtinës dhe Tiranës zyrtare, këto çështje të diskutohen, sepse pa ekonomi të fuqishme, pa mundësi që ne të kontrollojmë resurset tona, zërse mund të bëhemi faktor politik. E dihet se nëse duam të ekzistojmë këtu, duhet të jemi ata që kemi edhe si fuqi në numër, të jemi faktor politik. Vitet e fundit, qeverit e tre vendeve qinje, Shqipërisë, Kosovës dhe Malit të Zi, kanë zhvilluar takimi dypalëshe ku kanë nënshkruar një numër marrëveshjesh, por shumica prej tyre nuk kanë arritur të zbatohen. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pullum Sulo.